një emision kemi qenë bashkë me Hajrizin kur kom thonë na e kemi problemin te fmijt. Deshtëm apo s'deshtëm na me pranu fmijt po na asimilohen. Janë gjenerata e katërt që kanë lind, janë rrit atje, tanë ditën flasin në shkollë gjuhë të hujt, shoqnohen me të hujt, në stërvitje me të hujt, në mramje kur vijnë gjysë ore një orë me prind, darka, çdarka, në gjumë për m'u çu herët. Na këto po e Nuk e kanë ndjenjën e Kosovës. Jo, e kanë se për Kosovë, për po. Kosovë flasin tanë kohën, mirë po. Është ajo zgjedhja apo më thret vendi ku kom lindë ku po zhvillohna, apo jo, edhe mandej a Kosova, a Shqipnia që janë dy zgjedhje shumë normale. Shumë normale. Kështu që janë edhe ata pak në hamendje. Po e mira së mirës është që me të vërtet po vijnë shumë lojtarë që tash erdhën tre i kemi të Hoffenheimit tash. Po, tre të Bundesligës. Tre të Bundesligës. Edhe i kemi krejt të tjerë që po lujnë. Që aty në Hoffenheim do më morë edhe klubin. Si del që të vesh dresin e Hoffenheimit. Çka do si merr pi Gjermanisë nuk del keq besë. Jo, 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 çka jo. Jo, nuk është bash ashtu, po. Me rëndësi jo që unë mendoj që tash ekipi është stabil, ka kualitet, edhe po shihet që është një frymë e mirë mrena. Ajo, mas asaj çka e lexoj unë, po nuk bën me veçu një detaj. Stabilitet edhe kualitet i kanë dhënë lojtarët e Superligës që janë ardhur në Kosovë. 80% janë që kanë dalë prej Superligës, që ata që kemi folë na me vjet. Pse e ndjejnë, unë mendoj që lojtarët që janë dalë prej kësaj lloqit të Kosovës, dresën e Kosovës e ndjejnë pak. Tash na bo këtë asfalt. Pak. Unë foli. Po. Na kanë bërë lojtarë prej lloqit. E për çfarë po them, edhe ti e kon i lloqit, ke lu me mu bashkë në Lloq. Qartë. E Hajdari ka lu e ka referu në Lloq, po. E Ramizi një qashtu. E po du me thonë që e kanë kriju një stabilitet mirë edhe e ndjejnë pak ma shumë se me gjithë respektin se lojtarët që vinë prej Hoffenheimit. Se ata s'kanë faj, ata janë lindë, janë rritë atje, mentalitet tjetër. Po ata një zor i madh i ka çu aty. Po, do të me respektu që kanë vullnet dhe janë ardhë. E preke një pikë tim shumë të rëndësishme, kur orë që ato ditë sa i ra hise trajnerit Morina me udhëheqësër në stacionin, për se e kum këshyrë për 23 veja 18 i ka pas kampionatit Kosovës. E kum këshyrë kështu për seri. Edhe i dul mirë ata sha e ka dita i ka dol bingo, ekspertat në për studiot televizive ma lujnë rolin e Nastradin, unë Nastradin nuk jam. Unë i besoj asaj çka e shë, edhe ato çka e implementoj dikush në fushën e gjelbërt. Me 18 vetë pej kampionatit Kosovës, e ka, qatë të mundësi, me qitë kapacitet. Pra, kjo dëshmon që në qitë vend punohet, në qitë vend ka talent, qitë kjo Superliga jonë i ka dhe lojtarë të mirë, të cilëve m'ja vë mundësinë, valla, si të dhe në marrë Rashicës mo.